Nelson Viper është huazuar te Sturm Graz. Ky është vendimi surprizë që u zbulua sot nga klubi austriak. Kartoni i 21 vjeçarit i përket Mainzit në Gjermani. Edicioni i kaluar rezultoi zhgënjim, pasi për të minutat ishin me pikatore. Kujtojmë se në vitin 2025 pati luftë që t'i rinovoi kontrata. Më pas erdhi firma deri në vitin 2029. FSF ndërkohë ka kërkuar që ta afrojë, por Viper nuk pranon të ketë kontakt. Sulmuesi me origjinë shqiptare do të përfaqësojë Gjermaninë në Europianin e 21 vjeçarit, që organizohet vitin e ardhshëm. E ardhmja e Cristian Aslanit te Interi mbetet ende e paqartë. Mesfushori i kombëtares shqiptare është pjesë e skuadrës që ka nisur përgatitjet verore, por njëkohësisht vazhdon të jetë një nga emrat që konsiderohet i transferueshëm gjatë merkatos. Java në vijim pritet të jetë vendimtare, pasi nga njëra anë ai do të ketë mundësinë të bindë trajnerin Christian Kivu për ta mbajtur në projekt, ndërsa nga ana tjetër, drejtuesit zikaltër vazhdojnë të shqyrtojnë mundësinë e një shitjeje, teksa opsion më i zbekt është një huazim i mundshëm. Aslani ka oftuar së bashku me skuadrën drejt Gjermanisë, ku Interi do të zhvillojë fazën përgatitore verore. Mesfushori shqiptar do të jetë në nënvëzhgimin e stafit teknik gjatë seancave stërvitore, në një periudhë që mund të rezultojë vendimtare për të ardhmen e tij. Trajneri Christian Kivu do të ketë mundësinë të vlerësojë nga afër gjendjen dhe kontributin e lojtarëve që janë në dyshim për sezonin e ri, mes tyre edhe Aslanin. Për shqiptarin, kjo fazë përgatitore përfaqëson një mundësi të rëndësishme për të fituar besimin e trajnerit dhe për të siguruar një vend në projektin zikaltër, edhe pse situata e tij mbetet e hapur. Pavarësisht grumbullimit me skuadrën, Aslani vazhdon të konsiderohet një nga lojtarët që mund të largohet gjatë kësaj vere. Sipas mediave italiane, ai dhe Davide Fratesi janë dy mesfushorët që nuk bëjnë pjesë në planet afatgjata të Interit. Dhe klubi po punon për të gjetur një zgjidhje në merkato. Interi e vlerëson kartonin e Aslanit rreth 10 milion euro, dhe shitja e tij do të ishte pjesë e planit të klubit për të siguruar fonde që më pas do të investohen në afrimet e reja. Bashkë me largimet e mundshme të Fratesit dhe Benjamin Pavard, zikaltërit synojnë të arkëtojnë rreth 50 milion euro për të financuar operacionet në hyrje. Megjithatë, deri në gjetjen e një destinacioni të ri, Aslani do të vazhdojë të stërvitet normalisht me skuadrën. Performanca e tij gjatë fazës përgatitore mund të ndikojë në vendimin përfundimtar, edhe pse sinjalet që vijnë nga Italia tregojnë se skenari më i mundshëm mbetet largimi nga San Siro gjatë kësaj merkatoje verore. Thomas Trakosha po i afrohet rikthimit të plot në stërvitje me AEK-un pasi ka lënë pas pjesën më të vështirë të rikuperimit nga dëmtimin e shpatull, problem që shoqëron që nga ndeshjet e fazës play-off të kampionatit. Portieri kombëtar shqiptar luajti me dhimbje në derbin ndaj Panathinaikosit, takim në të cilin AEK-u siguroi matematikisht titullin kampion, ndërsa më pas mungoi në 2 ndeshjet e fundit të sezonit për t'u nashtruar një programi të kujdesshëm rehabilitimi. Në ditët e para të kumbullimit veror në Holand, Strakosha u stërvit vetëm a këmbë, pa përdorur duar dhe pa marrë pjesë në ushtrimet me grupin apo në ndeshje stërvitore. Megjithatë progresit i ka qenë i dukshëm. Në seancën e fundit stërvitore, 31 vjeçari veshi për herë të parë dorezat e zhvilloi ushtrime dhe me duar, fillimisht individualisht me trajnerin e portierëve dhe më pas në një pjesë të programit së bashku me pjesën tjetër të skuadrës. Ky është një sinjal i qartë se ai ka hyrë në fazën përfundimtare të rikuperimit. Sipas planifikimit të stafit teknik dhe atij mjekësor të AEK-ut, Strakosha pritet të rikthehet me ritëm të plotë stërvitor në fazën e dytë të përgatitjeve, e cila nis më 23 korrik, po në Apeldoorn. Rikthimi i tij konsiderohet një lajm shumë pozitiv për trajnerin Marko Nikolic, i cili deri tani ka pasur në dispozicion pothuajse të gjithë skuadrën, me mungesën e vetme të rëndësishme që ka qenë ajo e portierit shqiptar. Gardiani kombëtar si mungoi Shqipërisë në ndeshjet miqësore të qershorit aty ku ju besua Alen Sherrit në port. Ndërkohë me përmirësimin e gjendjes duket se Strakosha do të jetë gati për ndeshjet e Ligës së Kombeve që Shqipëria do të luajë në muajin shtator. Loren Tolaj është gati për aventurën e re në Anglijën të kryer që do të transferohet të Bristol City, ndërsa Tolaj duket se ndjek hapat e Anis Mehmetit. Klubi Championshipit do të paguajë 4 milion pound të Plymouthi. Tolaj më parë ka spikatur me gola në League 2 dhe League 1. Bombëri shqiptar ka shënuar plot 58 gola në 3 edicionet e fundit, ndërsa ka asistuar edhe 30 të tjerë.
Kontributi i tij në 88 gola duke u rritur përgjatë 3 viteve ka bërë që të jetë një nga sulmuesit më efektiv. Edicionin e fundit e mbylli me Plymouth në League One, që është ndryshe kategoria e tretë për nga rëndësia në Angli. Tola deri tani është aktivizuar vetëm me moshat e Zvicrës, nëse FSHF e bind kuqezinëve mund të shtohet një bomber. Më parë është faqur duke vestuar gola me shqiponj, duke treguar lidhjen e tij me origjinën. Mesfushori shqiptar Nazmi Krypshi vazhdon të vlerësohet si një nga futbollistët më krijues të Rubin Kazanit, edhe pse skuadra ruse pas vështirësi në procesin e transformimit të lojës në drejtimin e trajnerit Frank Artiga. Sipas analizave të mediave ruse, Krypshi vazhdon të jetë burimi kryesor i kreativitetit të mesfush, duke u dalluar në këtë fazë përgatitore të Rubin Kazanit. Megjithatë, theksohet se cilësitë e tij nuk mjaftojnë për të ndryshuar të vetëm në fytyrën e ekipit. Krypshi vazhdon të duket si një grumbull energjie dhe kreativiteti, por nëse nuk do të ketë mbështetje nga pjesa tjetër e skuadrës, edhe ai do të ketë vështirë të bëjë diferencën, shkruhet në analizën e publikuar për gjendjen aktuale të Rubin Kazan. Përforcimet në krah të mbrojtjes nuk konsiderohen të mjaftueshme për të ndryshuar identitetin e skuadrës, ndërsa problemi kryesor mbetet mungesa e një mesfushori organizator. Në këto kushte, pritshmëritë ndaj Krypshit mbeten të larta, por analistët vlerësojnë se mesfushori shqiptar ka nevojë për më shumë mbështetje në repartin e mesfushës, në mënyrë që të shfaqë plotësisht potencialin e tij dhe të ndikojë më shumë në lojën e Rubin Kazanit, i cili sezonin e ri do ta nisë me një përpallje të vështirë ndaj Krasnodarit. Ernest Muçi po përgatitet për një sezon të ri me shumë pritshmëri të Trabzonsporit dhe tashmë zyrtarisht si lojtar i Trabzonsporit e jo më në huazim, ku duhej që të binte te drejtuesit e skuadrës. Futbollisti shqiptar, i cili sezonin e kaluar u ofrua fillimisht në formë huazimi nga Beşiktashi, arriti të bindë me paraqitjet e tij dhe klubi turk vendosi të aktivizojë opsionin e blerjes për të bërë përfundimisht pjesë të skuadrës. Me një investim prej 8.5 milion eurosh për kartonin e tij, Trabzonspori tregoi besimin maksimal të Muçi, i cili tashmë shihet si një nga armët kryesore të repartit ofensiv. Në drejtimin e trajnerit Fatih Tekke, mesfushori kombëtarës ka gjetur një rol shumë të rëndësishëm dhe pritet të jetë një nga protagonistët kryesorë të skuadrës në sezonin e ri. Rilindjat e Trabzonspori. Kalimi nga Legia Varshavës te Beşiktashi ishte shoqëruar me shumë pritshmëri për Ernest Muçin, por aventura e tij te klubi Pardesi nuk shkoi sipas parashikimeve. Mesfushori shqiptar nuk arriti të siguronte vazhdimsinë e dëshiruar dhe shpesh u përball me kritika për mungesën e stabilitetit në paraqitje. Megjithatë, transferimi te Trabzonspori ndryshoi gjithçka. Në sistemin e Fatih Tekke, Muçi gjeti hapësira të lirin që i nevojitej për të shfaqur cilësitë e tij më të mira. Roli më i lirë në fazën sulmuese i dha mundësinë të ishte më afër portës dhe të ndikonte drejt për drejt në rezultatet e skuadrës. Sezonin e kaluar 25 vjeçari zhvilloi 35 ndeshje zyrtare, ku realizoi 15 gola dhe dha 9 asist. Me 24 kontribute direkte në gola, Muçi regjistroi sezonin më të mirë të karrierës së tij dhe u kthye në një nga lojtarët më të rëndësishëm të Trabzonsporit, duke arritur edhe në Kupat e Europës. Rekordi i turqëve. Performanca shqiptarit bëri që drejtuesit e Trabzonsporit të mos kishin dyshimin për të ardhmen e tij. Klubi turk vendosi të përdorte klauzolën e blerjes prej 8.5 milion eurosh dhe ta mbante Muçin në skuadër për një periudhë afatgjat. Ky vendim tregon rëndësinë që lojtari ka marrë brenda projektit të klubit. Trabzonspori beson se Muçi mund të vazhdojë përmirësimin dhe të bëhet një nga figurat kryesore të ekipit, si në kampionatin turk ashtu edhe në arenën ndërkombëtare. Për disa javë Muçi ishte transferimi më i shtrenjtë në historinë e klubit. Trajneri Fatih Tekke ka qenë një nga faktorët kryesorë në shpërthimin e Muçit. Tekniku turk i ka dhënë shqiptarit më shumë liri në fushë, duke e përdorur në një rol ofensiv ku ai mund të shfrytëzojë teknikën, goditjen dhe aftësinë për të krijuar raste. Në sezonin e ri, Trabzonspori do të garojë në 3 fronte dhe pritshmëritë ndaj Muçit janë edhe më të mëdha. Klubi pret që ai të jetë një nga lojtarët që do të mbajë peshën kryesore të sulmit dhe të bëjë diferencën në ndeshjet e rëndësishme. Përveç aftësisë për të shënuar, Muçi vlerësohet dhe për pasimet e fundit, duke qenë një nga asistuesit më të mirë në skuadër. Gjendja fizike. Gjatë përgatitjeve për sezonin e ri, Muçi ka dhënë sinjale pozitive. Futbollisti shqiptar është shfaqur i motivuar në stërvitje dhe ka tërhequr vëmendjen e stafit teknik me energjinë dhe dëshirën për të vazhduar në të njëjtin ritëm. Muçi duket se ka lënë pas periudhën e vështirë dhe dëmtimet që kishte së fundmi, e tashmë ndihet një nga liderët e skuadrës së Trabzonsporit. Shifrat. Karriera e Ernest Muçit po tregon rritje të vazhdueshme, por periudhat e Trabzonsporit është padyshim më produktivja për të. Me fanellën e Tiranës ai kishte regjistruar 20 gola dhe 5 asist në 64 ndeshje, ndërsa te Legia Varshavës kishte realizuar 21 gola dhe 10 asist në 114 paraqitje.
të Beshiktashi shqiptari kishte 11 gola dhe 4 asist në 61 ndeshje, por shpërthimi vërtet erdhi në Trabzon ku në vetëm 35 ndeshje arriti shifra shumë të larta me 15 gola dhe 9 asist. Dëshmërinis Muçi është kthyer në një nga emrat më të rëndësishëm të skuadrës turke dhe synon që sezonin e ardhshëm ta çojë dhe matej nivelin e tij. Trabzonspori beson se shqiptari mund të jetë një nga liderët të projektit të ri dhe një figurë vendimtare në objektivat e klubit. Simoni u shit në Dinamo të Frankfurti në Bundesligën gjermane për 600.000 euro, më pas për të pasuan huazimet, por asnjë nuk e ktheu në titullar në Gjermani. Portieri 22 vjeçar ka edhe një vit të mbetur kontratë, së fundmi është shfaqur në stërvitje me Luzernën që është pjesë e Superligës zvicerane, pas largimit për 1.1 milion euro të portierit Pascal Lorenz nga Luzern te Hanover. Drejtori sportiv Remo Meyer raportohet nga Blick të ketë gjetur një zëvendësues dhe bëhet fjalë pikërisht për Simonin, për shkak se është jashtë planeve të Frankfurtit transferimi i tij në Zvicër duket se do të jetë i lehtë. Portieri nga Lezhë është 1.95 metri i gjatë dhe regjistron një paraqitje me kombëtaren e Shqipërisë. Nuk ka marrëveshje për transferimin e Luis Hasës nga Napoli te Frosinone. Gazetari Nikolos Kira raporton se bisedimet kanë ngecur. 22 vjeçari është rikthyer te Napoli pas huazimit të suksesshëm te Carrarese në Serie B. Mesfushori nuk ka hapësira në projektin e trajnerit Allegri, ndaj dhe duhet të gjejë skuadër. Fakti është se kontrata e tij vlen deri në vitin 2029, ndaj dhe Napoli që bleu kartonin për 500.000 euro nga Lecce po shkon që të përfitojë. Hasa vendosi këtë vit që të ishte përfundimisht orë nga Italia, në muaj qershor u vendos në urdhrat e trajnerit Rolando Marante kombëtarja shqiptare. Negociatat me Selseit Hysaj të Lecces kanë ngecur. Klubi Serie A paraqiti dje ofertën zyrtare ndërsa priti 24 orë për përgjigjen. Gianluca Di Marzio shkruan se Lecce bëri përpjekje të konsiderueshme financiare, në anën tjetër ndodhet Hysaj i cili nuk dha dritën jeshile dhe preferon të shikojë për opsione të tjera para vendimit përfundimtar. Negociatat e ngecura bëjnë që edhe Lecce të shikojë për opsione të tjera. 32 vjeçari mbrojtjes u largua nga Lazio, ku i pati minutat me pikatore në 2 sezonet të kaluara. Hysaj ka një karrierë të fokusuar vetëm në Serie A, aty ku mbi 100 ndeshje regjistron me Empolin dhe Lazion, ndërsa te Napoli kaloi 200 paraqitje. E ardhmja marrashkumbullus mbetet një nga çështjet që pritet të zgjidhet gjatë javëve të ardhshme në merkaton e verës. Mbrojtësi kombëtare shqiptare është rikthyer te Roma pas huazimit të Mallorca, ndërsa prej ditësh emriti i lidhet me një transferim të mundshëm te Torino, që vazhdon ta monitorojë nga afër. Megjithatë, për momentin prioriteti 25 vjeçarit është të nisë përgatitjet me Verdekushtë dhe të bisedojë me trajnerin Gianpiero Gasperini për të kuptuar nëse do të ketë hapësira në projektin e ri teknik. Kumbulla është grumbulluar normalisht nga Gasperini për fazën përgatitore në Trigoria dhe pse konsiderohet një nga futbollistët që mund të largohet gjatë kësaj merkatoje. Pas 2 sezoneve në Spanjë, fillimisht me Spanjolin dhe më pas me Mallorcën, mbrojtësi shqiptar është rikthyer në kryeqytetin italian, ndërsa Roma dhe përfaqësuesit e lojtarit do të marrin një vendim përfundimtar vetëm pas një vlerësimi të situatës. Torino mbetet një nga klubet më të interesuara për shërbimet e tij, por nuk përjashtohet as mundësia që Kumbulla të vijojë karrierën në Serie A ose të rikthehet në La Liga. Në një intervistë dhënë për Corriere dello Sport, mbrojtësi shqiptar ka folur për të ardhmen, eksperiencën në Spanjë, raportin me Mourinho, si edhe mundësinë për të punuar me Gasperinin, duke pranuar se do të donte të punonte. E ardhmja. Nuk e ndjen ende se çfarë do të ndodh. Tani jam te Roma dhe do të shoh nëse do të kem mundësinë të luaj kartat e mia. Nëse jo, atëherë bashkë me klubin do të kërkojmë një zgjidhje që të jetë mirë për të dyja palët, u shpreh Kumbulla. Mbrojtësi theksoi se nuk do ta kishte problem të vazhdonte te Roma, por në rast largimi dëshiron të gjejë një skuadër ku të ndërtojë diçka afatgjatë. Nëse qëndroi te Roma për mua është shumë mirë, sepse nuk kam pasur kurrë probleme me klubin. Nëse largohem, shpresoj të gjej një ekip ku të qëndroj për disa vite, një klub me projekt i qartë. Mendoj se Serie A dhe La Liga janë kampionatet më të përshtatshme për mua. Eksperienca jashtë Italisë më ka ndihmuar të arritem shumë si futbollist dhe si njeri. Është një përvojë që do t'ja këshilloja çdo lojtari i vijoj mbrojtësi kuqezi. Kumbulla foli dhe për rikthimin në Trigoria dhe mundësinë për të bindur trajnerin e ri Gianpiero Gasperini. Sipas tij, stili i lojës së teknikut italian mund të nxjerrë në pa cilësitë e tij, pasi më parë ka punuar me Ivan Juric te Verona, një trajner mide të ngjashme. Mendoj se kam karakteristika që përshtaten me mënyrën e lojës së Gasperinit.
Te Verona kam punuar me Juric, i cili ka shumë gjashmëri me të, sigurisht më pëlqen ideja për të punuar me të sepse është një nga trajnerët më të mirë në Itali dhe në Europë, por fillimisht duhet të flasim dhe të kuptojmë planet e klubit, u shpreh Kumbulla. Jose Mourinho. Një pjesë e intervistës që kushtua dhe eksperiencës me Jose Mourinho, trajnerin me të cilin fitoi Ligën e Konferencës në vitin 2022, Kumbulla nuk i fsheu emocionet kur kujtoi finalen e Tiranës. Mourinho është një trajner për klube si Real Madrid, nëse rrugët tona do të kushtizoheshin sërish do të ishte kënaqësi. Falti kam përjetuar një nga netët më të bukura të jetës sime, më ndodh shpesh të rikthej në mendje të finalja Tiranës, të Roma, të trofeu, tifozët e fakti që gjithçka ndodhi në vendin tim, shtoi ai. La Liga. Në fund mbrojtësi shqiptar u ndalzi dhe përvoja në La Liga ku pati mundësinë të përballej me disa nga sulmuesit më të fortë në botë. Përveç Kylian Mbappé që është zgjedhja më e lehtë, do të veçoja Alexander Sorloth, ishte një nga kundërshtarët më të vështirë që kam pasur përballë, tha Kumbulla mes të tjerash. Për momentin mbrojtësi shqiptar do të vazhdoj të stërvitet me Romën gjatë fazës përgatitore, ndërsa ardhmja e tij pritet të sqarohet në javët në vijim. Torino mbetet në pritje të zhvillimeve, por vendimi final do të merret vetëm pasi mbrojtësi shqiptar të zhvillojë bisedimet me drejtuesit e klubit verdekuq dhe trajnerin Gian Piero Gasperini. Qazim Laçi është kthyer në idhull në Turqi që sezonin e shkuar ishte një nga lojtarët më të rëndësishëm të Rizespori, me sfushori kombëtares ka zënë vendin e tij në formacion si lider, teksa ka dhënë një intervistë gjatë për media turke, ku foli për objektivat e skuadrës për edicionin e ri, jetën në Rize, rolin e tij në fush, golat më të veçantë të karrierës dhe mesazhin për tifozët. Laçi thekson se skuadra nuk dëshiron të mjaftohet me suksesin e sezonit të kaluar dhe se objektivi është të arrijë rezultate edhe më të mira. Si e vlerësoni sezonin e kaluar? Me një fjalë vlerësoj si të suksesshëm. Natyrisht në disa ndeshje nuk arritëm rezultatet që dëshironim, por duke mbyllur kampionatin në vendin e 8, besoj se arritëm një nga renditjet më të mira në historinë e klubit. Edhe në aspektin personal u ndjeva shumë mirë këtu. Fakti që kisha shok skuadra me të cilët flisnin të njëjtën gjuhë ma lehtësoi procesin e përshtatjes. Unë jam gjithmonë një futbollist që synon të jap kontribut për ekipin, ndërsa përpiqesha të ndihmoja skuadrën me golet e mia, synimi im ishte gjithashtu të rrisja nivelin e performancës personale. Mbështetja që mora nga shokët e skuadrës gjatë kësaj periudhe ishte shumë e rëndësishme për mua, gjithashtu këshillat e dy trajnerëve me të cilët punova dhe besimi që ata treguan ndaj meje patën një rol të madh në paraqitjet e mia gjatë sezonit të kaluar. Këtë sezon po përgatiteni për një kampionat edhe më të vështirë. Sezonin e kaluar e mbyllëm kampionatin në një pozicion shumë të rëndësishëm për klubin, megjithatë nuk duam të kënaqemi më kaq. Objektivi ynë të sezonit është të ngjitemi dhe më lart të përgatitjet i kemi nisur pikërisht me këtë mentalitet. Në Superligën turke çdo ndeshje është shumë e vështirë të zhvillohet me intensitet të lartë, për të arsye duhet të përgatitesh maksimalisht për çdo takim. Përveç skuadrave të forta që tashmë janë pjesë e elitës, ka dhe ekipe që janë ngjitur nga kategoria e dytë e kanë përvojë të konsiderueshme, prandaj na pret një sezon shumë më konkurrues, edhe ne po përgatitemi në përputhje me këtë realitet. Si po kalon jeta në Rize? Pasi u bashkova Rizesporit në familjen tonë, erdhi në jetë vajza ime, duke qenë se është ende shumë e vogël, kalojmë pjesën më të madhe të kohës në shtëpi. Në Rize nuk është e lehtë të gjesh ditë me diell, por kur moti është i bukur na pëlqen shumë të shëtisim buzëletit. Natyrisht kur përmendet Riza të gjithëve u shkon mendja te çaj, edhe nëse herë që kemi mundësi dalim për të pirë çaj. Unë konsumoj mjaft çaj edhe gjatë ditës, mund të them se pi pothuajse në çdo rast. E di gjithashtu se Riza është një qytet i njohur për peshkimin. Nuk më pëlqen të peshkoj, por më pëlqen shumë të ha peshk. Edhe në këtë aspekt jam i lumtur që jetoj këtu. Çfarë mund të thuash për të ardhmen tënde te Rizespor? Aktualisht kam dhe 2 vite kontratë, prioriteti im është ta shfrytëzoj këtë periudhë në mënyrën më të mirë të mundshme dhe të jap Rizesporit kontributin maksimal në fushë. Në këtë moment të karrierës sime fokusimi vetëm është Rizespori, më pas koha do ta tregoj se çfarë do të ndodh. Në cilin pozicion ndihesh më komod në fushë? Që nga fëmijëria janë formuar për të luajtur në të gjitha rolet mes fushës, mund të aktivizohem si numër 6, numër 8 apo numër 10, që nga pjesa e dytë të sezonit të kaluar kam luajtur kryesisht si numër 10. Trajneri më jep një liri të rëndësishme në fushë, kur është e nevojshme zbres si numër 8 për të organizuar lojën, ndërsa në raste të tjera kaloj si numër 6 për të ndihmuar mbrojtjen, cili do qoftë roli që më besohet të përpiqem gjithmonë të jap maksimumin tim.
cili është goli që nuk e harron kurrë. Golat që kam shënuar kundër Fenerbahçes dhe Gaziantep janë shumë të veçantë për mua, megjithatë goli ndaj Gaziantepit ka një vend më të veçantë sepse na solli fitoren. Ke një mesazh për tifozët? Sezonin e kaluar patë momente me ulje ngritje në rezultate, megjithatë sidomos në pjesën e fundit të kampionatit krijuam një identitet të mirë loje dhe arritëm rezultate pozitive. Kërkesa ime më e madhe për tifozët është të jenë pranë nesh në çdo rrethana, ashtu si fitorit i bëjnë ata të lumtur dhe ne lumturohemi prej tyre. Të festojmë së bashku pas çdo fitorie ka një vlerë shumë të madhe për ne. Në futboll nuk është gjithmonë e mundur të marrësh rezultatin që dëshiron, edhe gjatë ndeshjes nuk mund të jesh gjithmonë e përsi. Pikërisht në ato momente kemi nevojë për mbështetjen e tifozëve, për motivimin dhe forcën që ata na japin për të ecur përpara. Sezonin e kaluar treguam se çfarë është në gjendje të arrijë kjo skuadër, edhe këtë sezon duam të realizojmë objektiva dhe më të mëdhenj së bashku me tifozët tanë.